Un tocus me natur o gjithmonë në lëvizje, a i u dhëton dhe planeti ton me një proces i cili quhet qarkullimi ujt me natur. Pa uj, jeta do t'ishte e pa mundur. Ujt e kondinojnë në mënyrat të shumëta, si oceane, lumenit, lichenet, akungaja dhe ujrat e nëndeshme. Ky uj në vijt në mënyrë të vazhdueshme në planetin tonë. Cikli i ujit fillon kur nga nxehtësia, si e dielli kryja vullon në atmosferë, dhe më pas shëndrohet në rend, në mjegull apo në vez. Rend vjen në lëvizje nga era ose nga nxehtësia. Era i çon rend të mbushura me lagështinë në tokë, kur hasin temperatura të ujta, akujt e rendve kondensohen dhe çlirojnë ujë, shiu, breshër ose dëmë. Shiu, breshër i dëkora, bjerë në sipërfaqen e tokës, ku për rejt e lumej i qënë në një qene apo në dete ku për sëri avullon. Kështu i gjithë cikli një sërish nga e para. Pra nga unë të top, je plati më atmosfera në lartë është të ngrot. Atmosfera në ngrot nga shpëllimi që një vitë në gjallë. A mendojt se topa është vetë një planet ku ka jetë, por e të theksojt pa ujë më ka jetë.